Bareza e nacionalistëve në Balsh, ku prehe neshtrat e 96 martirëve antikomunist, ka një histori të veçantë. Ceno Orhan Çaushaj e kishte obligim shpirtëror gjetjen e eshtrave të këtyre 96 nacionalistëve dhe mëtej ndërtimin e një vareze të denjë për ta, ku mund të nderoheshin për kontributin e tyre. Por edhe vetë Ceno Çaushaj ka shumë për të rrëfyer rreth jetës së tij dhe angazhimin në forcat e ballit kombëtar gjatë luftës, por edhe për ndjekjen e egër nga komunistët pasi ata morën pushtetin. Dokumentari Si u ngrit vareza e nacionalistëve Balsh është realizuar 2 vite më parë nga gazetari Fiqiri Sejdiaj dhe ne e sjellim sot për shikuesit tan në emisionin Dosja K. Këtu jemi në qytetin e Ballshit, në këtë kodër të bukur, në periferi të qytetit, ku janë vendosur eshtrat e 96 martirëve të vrarë, të pushkatuar apo të varur, gjatë regjimit komunist. Deri në vitin 1991, shumë prej këtyre njerëzve nuk u dieja zvendi ku ishin vrarë apo pushkatuar, e jo më të kishin një varë. Ja ku e kemi njeriu, burin fisnik, zotin Ceno Orhan Çaushaj, i cili së bashku me familjarët e tyre, i gjeti, i kërkoi, i grumbulloi dhe i vendosi këtu të gjithë bashk. Zoti Ceno, si shpegohet që u morët me këtë punë, kur shumë mirë mund të rinit me niprat dhe mbesat në shtëpi? Ke shumë të drejt, mosha këta e më kërkonte. Po unë nuk mendoja kështu si që më bëni juve pyetje, nuk isha një mendim tjetër. Unë kisha ato idealet e mija në mendin time. Falenderoj Zotin dhe fatin që jam gjallë dhe që më dha jetë vetëm për hirtë këtyre figurave fisnike dhe patriotike të Mallakastrës. Kur u krijua shoqata të pëndekurve të politik, mua këtu në Ballsh më zgjodhën kryetarin e saj. Dhe unë, si kryetari shoqatës, dija se detyra kishte shoqata për të bërë. Për të mos u zgjatur shumë detyrat e mia të asaj kohe, unë po merrem vetëm me pyetjen që po bëni direkt. Krahasim trajtimit të përndjekurve politikë që të punësoheshin, të shkolloheshin, edhe të gjenin edhe ata veten e tyre, unë mendja më rrinte te këto figurat, në që se i kam njohur vetë edhe kam jetuar vetë, edhe pse isha në moshën e reja të rena të kohë. Edhe kështu me pasarësit e martirëve të liris, unë shkova për rejmit dhe gexhevet rreth 2 vjet e gjysmë dhe grumullom 96 eshtrat martirëve të liris që sot janë vendosur këtu. Mund të na tregoni ndonjë episod nga puna gati 2 vjeçare? Një episod e kemi kur janë ekzekutuar 13 të burgosur politik në anë të Gjanicës Fierit. Aty u ishte pushatuar dhe Shezeneli Fratarit. Me ata ishe dhe Kosovari Alit Morina na Kosova. Kisha dhe vlan e tia aty Selamiun, Selami Morinën. Neve më para se të vinim të qonim mjetet për të grumulluar, do më për të rëmuar edhe për të sheshuar bregore ku dim këto, vinim saktësonim se ku mund vinim që të binim buldozin ose skrepin. Një grup qamësh kishin arru nga qamëria, ishin vendosur aty në atë kodër të spitalit Fierit, në pas kanë parë ditën e parë. Kur erdhen për s'dytin e hez, ata erdhen ja 3-4 burra dhe një zonjë qame, plak ajo. Unë u them këtyre shokëve, këta kanë halë se dëmtojmë neve këtu. Po ne kishim një fond në qeveria demokratike që ne kishe dërguar në bashkinë e Ballshit, edhe për ato dëme që benim u jipnim shpëblimin. Edhe u them këtyre shokve të mi që kam aty pas, kisha edhe Abedin Sheun, djalin e Shezenel Fratarit. Po ne do të themi që ato që do të dëmtojnë do t'i shpaguajmë. Mendimi im këj. Më thot kjo zonja, qamja, ju kemi parë dhe një ditë tjetë që keni ardhur. Po i thash zonjë, mos u shqeso se për ato që do të dëmtojmë se kisha të fiksuar, unë do të dilin këtu, për te që i thash unë. Ne do të paguajmë. Pa nuk e kam vendin, nuk e kam mendimin aty, tha. Unë dua dini se që kini tjetër.
këta sigur e kishin kuptuar që ne kërkonim eshtrat. E kuptova që kjo kishte një informacion për të na thënë. Edhe unë shikoj ta njerëzit dhe u thash, urdo zonjë, neve këtu ne janë përshkatuar njerëzit në 1925. Po kështu më thua i tha mua, edhe më mori për dore, hajdeni me nenën këtu tha. Edhe na hoqi 200 metrë më tej. Aty 200 metrë më tej ishin mbjell shegë si që janë këto pemet këtu rrëth për qarë kati grëpës varrit. E shikoni këto shegët këtu tha, shegët. I ka mbjell nena ta për të mbajtur hijet. Rëmoni këtu tha se këtu i kini njerëzit uaj. E përqafova këtë zonjën. Ajo më vonë pasaj më spjegoj mua që një dit në mëngjes e na erdhi një skuadër ushtarësh, një skuadër ushtarë që hapi këtë varrin këtu tha. Tham tha se vë ushtarë dhe bëjnë shtërvitje, nuk në vate mende tha se do veni të pushatoshin në darë këta që kërkoni ju. Në mes natë ta pam të vinin dy makina, digjom të shtena pushkësh, tham bëjnë qitje, nuk dinim se pushatoni njerëzit. Kur ngritëm në mëngjes, pam një kem për jashta, të vinim atë dit, nuk mund vinim dot. Pam sa u erë, edhe erdhëm natën, natën e dytë. Pam një kem për jashta, gjetëm dhe një dorë dhe imbuluam për të mos im zjerë qenë në varri. Në një kofsh, aty ku është rritë gjepi që rrinit të spijet, në eshtrën, duallën 3-4 kokra të spijet. Edhe abedini u gëzua, tha, oh, tha, këto janë të spijet e babaj tim, tha. Me kujdes në zuar me eshtat e shehut të regullta, edhe i futëm në ato arkat që kishim. Gjatë kësaj kohë bërtiti edhe Selami Morina, tha, gjeti unazën, kjo do tjetë unazë vëllajtim, tha, po vëllaj ka dhe në shenjë tjetër, kishe gojnë të dhenë me metal. Harritëm dhe gjejmë edhe kokën e Alit Morinës, e gjeti Selamiu i vëllajtia. Si shpegohet që në një zonë si Malakastra, ka kaq shumë të vrarë, të pushkatuar, të varur, si në asnjë zonë tjetër. Pse ka kaq shumë të rënë gjatë regjimit komunist? Këtu për fatin e keq të Malakasës edhe të kombit më vonë, ishin tre lider të Partisë Komuniste. Mehmet Sheu, Bilbil Klosi e Kemal Klosi. Si ta spjegoj me keqardhje, po, ka ndodhur gjëra që s'mund të besojnë si do që të themun, po këto janë katërsiprisht të vërteta që po të themun. Përveç gjyqeve që u bënë atëre me ata gjyqtarë dhe prokurorë me diokur, pa dio kulturë juridike, ju këshin dhe një pjesë njerëzve dënim me burgin për jetëshëm, ose me 30 vjetë. Ma rastin a i derali me kalit, të Islam Malikit në Qurushi, edhe të nëvrus jaqës në e kalit. Këta të tre burra u dënuan me burgime të ndryshme. Po karpriqo të kapove të Malakasrës, që ishte Bilbil Klosi, Mehmet Çeu dhe Kemal Klosi, në një biset që i dëgjuam në veqë në eri më vonë, i thot Mehmeti Bilbilit, po aja i deralim Hamiti në e kali nuk është përshkatuar, po tha Bilbili, po dhe aja Islam Corushi nuk është përshkatuar, atëre të dytë mere në përshkatuar. E kuptonë se qëfar fatkesi e ka qenë kjo, edhe pse ishin dënuar, i morën nga burgu që ishin me bëje, i kanë marë natën aty, më kanë thënë njerëzit ka qenë prezent. Hajde si u kojnë teritori dhe në anë tjetër ka marë i këmë përshkëtuar. Komunistët sa morën pushtetin, filluan me njerë gjyqet politike. A shumë gjyqe u ben në 2 vjetë sa nuk u ishin berë për 500 vjetë asë në pushtusit të Otomanë. Vite 25-26 do të mbeten si vitet më të zeza në Malakasë. Ata pushkatuan në ajkën e patriotizmit shqiptar në Malakasër. Me gjithate, ky terror i pashemull nuk pati do të forcë të amposhte lidhjet dhe dashurin që kishin Malakasiot njeri me tjetrin. Shumë burra të menqur, të urt, trima dhe patriot, si që ishte Hysen Zekjo Binjaku i Klosit, me një pamje pozante, me një sy si një shqiponj, ky burr i menqur, i urt, trim dhe fisnik, dollin në mbrojtje në gjyqet Hajder Alim Hekalit dhe Shezenel Fratarit dhe Kemal Dule Drizarit. Unë u tha Hysenjit do t'i mbroj këta se këta janë patriot bir patriotësh e nuk janë kështu si që po ja akuzoni juve. Shezeneli është një antifashisti, thot Hysen Zekjo Klosi. I intrenua në vendotenet italist, ju po e akuzoni si fashist. Që beni kështu, kjo është një turp i madh, po nuk është vetëm Hysen Zekjo Binjaku, po ishin edhe dy burrat e kalit.
të dy burrat të nderuar, të respektuar, të mençur, të urt, por trima kur e kërkonin punët. Si patrioti Sulo Mustafa Lutaj dhe patrioti Jonus Sheme Gojaj. Të dy u përplasën publikisht me gjyqtarët mediokër, pa dije kulturë juridike të cilëve, akuzonin padrejtisht Hajder Halime Kalin, Zenel Braush Pashën, Dinozir Brakajn. A e dini se çfarë u than këta dy burra gjyqtarëve, u than publikisht në mes të popullit, se këta që po gjykoni ju janë patriotë e birë patriotësh. Neve kishim një fond që na dërgoj qeveria demokratike dhe dërgoj në Bashkinë e Ballshit. Në Bashkinë e Ballshit në atë kohë kishin socialistë, ishin të majtë. Fondi që dërgoj qeveria demokratike kishte mbaruar dhe nën kryetari bashkis Fisniku dhe patrioti Rapo Kodheli në Cakrani na ndimoj me një fond shtesë. Ky është mete me to qalliu në me tou. Djali tia ka qenë inkuadruar në qetet e Fiksfirit. Ky rrinte në familjen e tia në shtëpi. Edhe djali vogël i pa inkuadruar. Ameti, djali madh, ishte inkuadruar. I dënuan të tre me vdekje. Ky është shes Zenel Fratari. Edhe i thot Qemal Klosi, ti je fashist. Unë fashist që u internonën vetëm të në thaj, tu je zak të qofti, tha. Ju keni për të mbrarë, do një vrisi me kom, më vrisi të ashtë, dhe e presë vdekje me knajsi, sepse nuk do të jetoj në pushtetin tuaj gjakatarë. E morë dhe pushkatuan. Ky është Hajder Ali Mamitaj, stërnipi Rapo e Kalit. Ka qenë në familje, nuk mirë të pjesë me balin. Ishte balisht, nuk diskutohet, po nuk ishte në luftën të gjera. E morën e dënuan me burgim të prieqëm. Unzun Bibir Klosën e me qelë, tha pëse se shpushkatorë. Unzun! Edhe a i tha, po ti pëse s'ke i pushkatorë të e? Kjo ka qenë ajo arsye që u vanë shumë marakasjot, se hashin njeri me tjetrin. E morën pasaj natën edhe pushkatuan. Ky këtu është direkt nipi Rapo e Kalit, quhet Kasoselfo Hamitaj. Ka vdekur në burkun e Gjirokastrës, në kalan e Gjirokastrës. Ky këtu është Qazim Selfo Hamitaj, baba i Selfo e Kalit, komandanti qetës. Është vëlla me Kasoselfon. E vran gorilit e kuqe 1923 në prezencë të familjes. Ky është djali tia, Izeti, që u vrave ky bashkë me baban atë ditë. Ai është Navrusi Aqe Lutaj. U plagos atëre kur u vra Qazimi me gjithë birin, u plagos e Navruzi. E dënuan pasaj një gjyqet makabër 25-26, i falen një jetën e po e morën si ajderin dhe ata pa gjyqe për shëtuan prapë. Veç këtyre burave trima dhe turt, Zoti Ceno në rëfimin e ti evidenton gjithashtu Bektash Cakrani, Rauf Fratari, Qazim Malon Azori, Sefik Sfiri, Ali Zenel Aranitasi, Muarem Dule Rushdia, Qemal Dule Drizari dhe Besim Belishova. Tani që u njohëm me punën tuaj këmgullse për ngritjen e kësaj varese, duam të dim diçka më shumë për jetën tuaj. Kush është Ceno Orhan Caushaj? Unë kam lindu në vitin 1927. Në një familje që merresh me punë bujqësore. Shkollën fillore nuk e kam lëruar të plot, sepse e lash për të ardhur në ndihmë familjes në punë bujqësore. Edhe në fillim ruaja kopen e dhenet. Edhe pikrisht ka qenë vitet 43 që unë lash dhe baktit si çoban dhenësh, edhe u futan qetën nacionalistët ballit kombëtar. Si shpjegohet, Qaceno, që u bashkuat me ballin kombëtar dhe nuk u bashkuat për shembull me komunistë. Ishi shumë arsye. Dëgjoja në atë plejt e moshuar, se thoshin armit tanë, tradicional janë dy shtetet, serbet dhe greket. Edhe mi ishte fiksuar kjo që janë armit tanë, nuk në duon të mirin e kombit, se kërkonit në të coptoni Shqipërinë. Edhe në këtë ko, u kryua qeta Rapo e Kalit. Edhe aty unë u bera antari kësaj qete. Dhe rejnë të hershme që në kone Rapo e Kalit ishin që ne i përkisnim një linje tjetër,
sepse bazoheshim tek figurat patriotike, siç ishte për shembull i biri Abdulfrashit, Mitat Frashit, që ishte komandant, ishte kryetari ballit kombëtar. Kjo ishte arsyeja, po nuk isha unë gjendet i ashtu të po, ndikoi dhe familja ime në këtë kohë. Ndërsa në anën tjetër ishin dy serbët dhe dëgjoja na ta plejt që thoshin dy serbët shduan këtu. Miladin Popovic dhe Dušan Mugosha. Këta ishin të dërguar të Titos, njeri rrinte pranë Miladin Popovic pranë me Enver Hoxhës dhe Dušan Mugosha pranë me Mesheut. Ata drejtonin dhe Partin Komuniste dhe Luftën Nacionale Shqiptare ata drejtonin Dušan Mugosha me brigatën e parë. Këto kanë qenë arsyet që unë mora pjesë në qetën e ballit kombëtar. Kur flet për qetat e ballit kombëtar në Mallakastër, Cenor Ancaushi nuk haron as qetën e Klosit, që u dhiqe nga komandanti trim Bato Xhemali Sufaj. Shumë njerëz mendojnë që balli kombëtar nuk i ka luftuar okupatorët. Nuk është e vërtet. Balli kombëtar ka bërë luftat thunë Mallakastër, në të gjitha luftat që janë bërë Mallakastër, bile në disa luftat balli kombëtar i ka bërë me vete. Unë po të them se në luftën e Sikuqit 56 shkurt 1923, aty kanë qenë qetat mike të Vlorës, Isnile Penicës, Skënder Muçës e Jusuf Luzajt. Ka qenë vetëm një komunist që quhet Gjon Banushi. Luftat e përbashkëta kanë qenë lufta 13 shkurtit 1923 të Rozhdijes, ku kanë qenë qetat nacionaliste dhe qetat komuniste. Po. Aty në qetat e ballit kombëtar u vra komandanti qetës Sakrën Jashar Sakrani. Në ana nacional qytetarës ka qenë Raman Ruçi, ku u vra një Hysen Kaja në Mizikeja. Në luftën e 19 qeshorit që u vra Selfo Jokali komandanti qetës, ka qenë vetëm qetat e ballit kombëtar. Në luftën bas 4-5 ditëve që u bë operacioni që si hakmarrje që bën italianët, ka qenë një luftë përbashkët, edhe qeteve me Qeut, qeta Plak, edhe të gjitha qetat e Mallakastrës, si qeta e Hekalit, qeta e Besimit Elishovës, qeta e Tefiksfirit, qeta e Rau Fratarit. Rau Fratari Bilishe komandanti përgjithshëm i forcave të këtu. Që ndodhi me ju pas çlirimit? Pas çlirimit dihet, ajo që një fantasi kombëtare. Kur balli kombëtar një pjesë u largon dhe të tjerë të dorëzohen dhe unë u dorëzova edhe në familjen time. Edhe brenda pak muajve më erdhi dhe më arrestuan në shtëpi si ballist, si kriminal lufte, si më akuzuan dhe më dënuan 10 vjet. Për akuzat të luftës, ja kisha vrarë, kisha arrestuar e ku di unë, si që kishin ata zakon. Pastaj u futa në burg, u dënova me 10 vjet. Më dënuan në Vlorë. Në 26. Edhe me qonë po në burgun e Vlorës. Në burgu Vlorës kemi dalë në punë, se të burgosur dili në punë. Edhe prej në parë në punë kam dalë në Vloqisht, në kënetën e Malikit, në Korçë. Radhë në dytë kam qenë në Beden, kanali Beden, Këvaj. Në 29 në Orman po janë përsëri në kënetën e Malikit. Edhe punonim në kënetën, nxirim lorë që në mbushin trupi me shushunja. Ma një copë sapuni që i të vizhë shumë atë atit në qoni, po në bashkë trupi të rgjak. Në knet e Malikit më transferua në burgun e Tiranës. Dhe aty dola në vitin 1951. Burgu dyt u lirova edhe shkova në familje në Ekal. Rreth një viti, pashkit më vini prap forcat e sigurimit të më arrestonin. Mundat ju iki në përduar. Qëndrova 5-6 muaj aratisu brenda në Shqipëri, po prisja në atë kosh, mi të shok të mi që vini me diversion, si Ylli Kamberi i Rozhdijes, Safeta Bazi Sorushit, Kemal Jazi në Greshica, po në 52 diversioni u ndalua, pra arsye sepse oficeri englez Kim Fili, që bashkëpunon me KGB ruse, denancionte që merreshe dhe me këto bandat që binte këtu, ja detancionte, ja jepte informacionin KKB-s. KKB-ja ja jepte këtyre komunistave. Edhe si që dini historinë e këtyre, që ata sa vinin, kapshin në të vritshin. Kështu që bandat u ndërpren? Kështu që bandat u ndërpren, unë vendosa pasaja e s'kishe shtëbeja në Shqipëri. Ti ke edhe kapan, mora rrugën për në Kufi. Në Kufi pasaj rash në ngrackën e telave me gjemba. Edhe u dënova 6 vjetë. Atëherë në atë kohë, për kalimin e Kufive, të ishte ligji që ishte 3 vjetë deri në 6. Më vonë pasaj mbas 3-4 vjetëve aty në vitet 70 u bë me 25 dhe me pushkatim. Kur dola në burgu i dytë, u internova në Savër të Lushnjës. Aty dhe u martova.
Me të u martuat? Me Raile Luzin e Kanina. Pak muajem, nuk më majnën, 5-6 muaj u i lirovam, se beshin dhe faljen i trelin. Edhe kështu që unë qëndrova mora një dhomë aty me qira, qëndrova deri në 66-ën. 66-ën me i trenuar me zbim i trelim në kalë. Qëndrova në kalë deri në vitin 80. Më arrestuan për shtretin erës. Më dënuan 10 vjetë për agitacion e propagandë. Kisha fyrë dhe u thejsin e në Verhoxha. Më dënuan 10 vjetë. Edhe dola në 89-ën. Me qëfar u morët, pasi dolet nga burgu? Me rene në komunizmit, pasandaj, u kryon shoqatat e të mdekve të politikë. Edhe unë u angazhova dhe mora pjesën në shoqatat. Në fillim në shoqatat në Fierit, ishte Gjemil Meqe Mavrova kryetari dhe nën kryetari isha unë. Kur Balshi u berreth më vete, unë erda në Balsh. Edhe këtu përsëri më zgjodhën për ndjekur të politikë, kryetari në shoqatës. E si qëtash pasaj, detyrat e shoqatës i dinim ishin të përgatitur që të punësonim pasarësit e të burgosve të ekzekuturve, të jipnim shkollë, të hapnim kisha gjami. Ishin disa detyra tona. Po unë, të them të drejtën, më ngacmonte një diçka na brenda, dhe falenderoj Zotin edhe fatin që më dha jetë për hir të tyre martirëve që shikoni juve sot këtu. Më tepër u përshtova eshrave të martirëve të lirisë. Bashkë me pasardhësit e martirëve të lirisë, shkuam për rrejmet dhe gaxhvet dhe grumulluam eshtat e 96 martirëve që shikoni juve sot këtu. Edhe pse regjimi i diktaturës u mundua me çdo mënyrë eliksit i lindë pavarë, po ata si arritën dot të qëllimit shënjërzor për para vullnetit dhe drejtësisë të Zotit. A keni fëmijë? Kam dy djem. Bernardin edhe Eduardin. Tani që i keni mbushur të 90-tat, a jeni i lumtur, a jeni i kënaqur? Duke falënderuar Zotin dhe fatin, unë ndihem si njeriu më i lumtur i botës. Sot jam unë që jam, një djalë kam këtu me punë të mirë, kam dy nipat që studiojnë në Vienë, në Austri, Zgjimin dhe Klodin, kam Edi në Amerikë, qili ka dy vajza, Enin e vogël, Rajle e vogël, për ne themi Edi dhe Klarën. Edhe ato vazhdojnë shkollën e tyre, sidomos e madhja Eni, është në vitin e tretë në universitet për mjeke. Edhe si i tillë ndihem me të vërtetë i sinqert dhe i lumtur. Edhe falenderoj gjithmonë Zotin dhe Fatin. Këtë ua kam thënë gjithë tjerëve të kur vjen muhabeti shoqëror, i vit me njëri i jetë që thua që jam i lumtur në jetë. Unë them nuk ankohem se azmërohet Zoti, se besoj te Zoti shumë. E kam besuar Zotin dhe Zoti më ka ndihmuar. Ja pra, ky është njeriu fisik që u burgos tre herë nga regjimi komunist, thjesht se ishte antar i ballit kombëtar. Ceno Oran Caushaj, në moshën 70 vjeçare, kur shumë mirë mund të rinte me nipra dhe mbesat e vet, eci gërgjeve, përrenjve, maleve dhe kërkoi eshtrat e shokve të tij, të vrar, të pushkatuar apo të varur nga regjimi komunist. Ky është një mision fizik për të cilin ai e ndjen veten krenar.